Ishte dashur i kthehemi në studio dhe në studio kam dy musafire të ftuara. Do të flasim për organizatën jo qeveritare Germin, e cila ka si për qëllim të promovimit të diasporës shqiptare. Për më tepër të njohim për organizatën Germin dhe për aktivitetin e tij dhe planet, me mua në studio është Liza Gashi, është menaxhere e organizatës një herët edhe themeluese. Tjetra është Fjolla Vukshinaj, koordinatore e projektit e organizatës. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Liza, fillimisht do të filloj me ty. Një kohë gjatë ke jetu jashtë Kosovës, edhe pastaj është ardhur edhe ideja dhe për themelimin e organizatës Germin, cila pikrisht ka të bëjë, do thotë, me mbështetjen edhe me promovimin e diasporës shqiptare. A më nëshpak më na folë më tepër për organizatën? Për të faleminderit për ftesën. Organizata Germin është një organizatë e re kushtimisht, mirë po është themeluar në vitin 2014. Është themeluar për njerëz pikërisht të trive që jetojnë në diasporë edhe në vende ndryshme të botës që shkojnë për me punu. Fillimisht ka filluar si studim, është një studim që thirret për të remitancave, që mundemi me shfrytëzu kanalet e diasporës për me avoku për çështjet shqiptare, po të njëjtën kohë me afru diasporën këtë pjesë të Ballkanit. Mëndej ka fillu lancimi platformës Kosova Diaspora, që është një platformë po ashtu që lancu nga ana Germinit. Kosova Diaspora ka pasur për qëllim që të përqejmë mesazhin pozitiv rreth shqiptarëve, historive të suksesit shqiptarëve, që për te i baushtelës edhe gjana tjera, shqiptarët janë, do më thonë, duke u rritë në për gjitha vendet e botës, ka avokat, ka doktor, ka njështë ndryshme, që, pikrisht, që jënë në për diaspore dhe na duhet si Kosovar, si Shqiptar, të njohim për këta njështë, po dhe të një të nko të i promovojmë ata. Mandej, për te platformës Kosovë Diaspora, ka ardhë ungrit qashtje drejtave sociale dhe politike të diasporës. Para se të flasim për to, cilat janë objektivat si organizat, po, si organizat të të mirëm i pikrisht dhe lbion kryesor është diaspora, të prekim tematikat e diasporës në politikë bërje, po ashtu të mire me edukim, me gjuhën shqipe në diaspor, edhe komponenta tjetër është promovimi, do më thonë, diplomacia publike, si pjesë kryesore, shtylla kryesore të Germinit. Germini ju themelu nga tre persona, Behar Gjara, që është për Gjakovës, Martin Velikshte, është një Gjerman që ka jetu në Kosovë, një kohë gjatë, edhe ka punu këtu, tani për momentin punën në UN, edhe në këtë rast. Kemi punu që 3 vite tash për me ardhë drejt këtij projekti që jemi për momentin. Kjo është ardhë si nevojë, do thotë, kë organizimi, krijimi i kësaj organizate. Me siguri se i ke pa këto nevoja edhe vetë pasi ke jetuar një kohë gjatë jashtë shtetit. Cilat janë ato nevojat parsore që mendon që duhet të miremi dhe të avancojmë përpara? Është vërtet, do të thonë shumica e njerëzve të cilët janë pjesë e Germinit edhe Kosova diasporës në këtë rast platformës tonë janë të rinj që jetojnë në përvendë ndryshme të botës. Për mua është hera parë që po kthehen në Kosovë mas 10 vjetë në aspektin për me jetu më gjatë. Një pjesë të madhe kom jetu në Amerikë Latine, në Argentinë dhe në Kosta Rikë, më ndej kom kalu në Shtetet e Bashkuame. Edhe kërkesa gjithmonë kryesore u konë, sidomos në pjesën e Amerikës Latine kur kom jetu, nuk kom pas shumë shqiptar, ose në fakt ka pas po thuj se hetë shqiptarë, në disa vende kom taku aty 1-2, se me ndoj si do që shkën nëse lypë shqiptarë dhe gjenë shqiptarë. Po, kërkesa jeme gjithë më nukonë më konë kontakt me njënë shqiptarë, po dhe të një të nukonë më konë kontakt me kulturën, me traditat, me gjuën. Të më thënë që kjo pjesë e promovimit Kosovës për tej shtetit tonë, që njësë me në njoftë, për shemë në Argentinë, është një shprejhje populore, brenda kulturës tonë, kur dojnë me thonë, diçka u bo halakam, thonë e unë Kosovë. Edhe shumë interesante që do me thonë ata e lidhin Kosovën gjithmonë me gjonat negative. Êshtë e kuptushme se dhe na shumë shpesh këtu, përmendim vendet të Afrikës, vendet Azis, edhe pse nuk kemi informacionet pëllëta për të vende, e i përmendim gjithmonë atë pjesën që përshamu trafiku u bo Allakam, u bo Afganistan, ose u bo Bangladesh, unë shumë shpesh këmë dëgju, kështu që kjo është shpreje njëjtë në Argentinë për Kosovën. Dhe pikrisht kjo ardhë, dhe thotë, si nevoja sajna që me ndryshu, dhe thotë, këtë imazh negativ. Këtë loj imazhi. Fjolla, ju e një koordinatore, dhe thotë, e projektit. Tash është një projekt tjetër që është lansu, është dialog i strukturuar për të drejtat e diasporës. Kjo është projekti i fundit i Germinit, që ka filluim
implementimin nga shtatori vitit 2016, ka me zgjat deri në vitin 2018. Do me thonë është një projekt bajegi i gjatë, me shumë aktivitete, shumë interesante dhe të nevojshme për diasporën. Na si organizohet, kemi për qëllim që me përdor vetëm teknologjin dhe mjetet virtuale për me bo promovimin dhe avancimin e të drejtave. Cilat janë njën nga ndër ato aktivitetet? Aktiviteti parë që ka më mbajt është me 10 nëntor, ku kemi me bo lansimin e platformës më të madhe interaktive për diasporën shqiptare. Në ora 11 bëhet lansimi. Kjo platform është për organizatat, për grupet jo formale dhe grupet informale të diasporës. Ato kanë mundësi aty mu regjistru. Ka me qenë një hartë e madhe e globit, ku se cili që mundet me hynë me faqen tonë, ka me pa që ka shumë organizata, në denë tash i kemi mbledh 250 organizata, po nuk do të ndalme vetëm të këto. Kemi me ndu me vazhdu edhe me bizniset, apo dhe me kishat, me gjamia, se ka shumë shqiptarë që dhe për shembull në Argentinë, është largë, është një kishë që e ka prift, prifti është shqiptarë. Përveç organizatave, përveç kësaj platforme, organizatat aty e kanë një hapsirë edhe për blog edhe për evente, ka me qenë një kalendar për ta, një promovim ku kanë mi tregu aktivitetet e tyne, për shembull nëse një shqiptar shkon në Gjermani, me 17 shkurt, mundet me hyjtë e paqja jonë dhe me pa qka po organizojnë organizatat atje, se janë i numëri madhi organizatave, mund me pa për shembull në Berlin, në Köln, qka ka. Mandi është pjesa e blogs, aty organizatat të cilat regjistrohen, kanë me pas mundësin që me shkru nga një shkrim, jo shumë gjatë, për punën e tëne, për ndonjë aktivitet, apo për ndonjë qështje caktune, qoftë për Kosovën, qoftë për Shqipnin, Malin e Zi, Macedonin. Cilat nga vende jeni fokusu tash, për shembull cilat nga vende ju fokusu, po cilat nga vende keni arrit për mi përfshi, ja do thot për me pas kontakt me Kosovën. Se ndoshta disa nga njerëz që jetojnë në Gjermani, në Angli, në Austri, këto janë të interesum, po nuk e din se a mund të arrisin të bashkëpunojnë me juve. Cilat nga vende keni arrit deri tash? Kur e kemi fillu projektin, na kemi një partneritet të ngushtë me tri organizata në tri vende të ndryshme të botës. Kemi me organizatën Shikon në Zvicër, kemi me Lobin Euroatlantik në Norvegji. Lobi është një organizatë që është në krejt Evropën, po ne kemi një bashkëpunim me Norvegjin dhe kemi edhe me Amerikën, largë me grupin profesional të shqiptarve. Por, qëllimi jo nuk është që vetëm në këto shtete, se diaspora jo në shumë është përndonë në shumë vendet të Evropës, po edhe të Amerikës. Ne mendojme i realizu 6 fokus grupe, të cilat kam fillu pi januari viti 2017, në Gjermani, në Londër, në Norvegji, në shtetet e bashkurat Amerikës, në Washington DC dhe në New York. Në këto vende. Po. Du të apjës edhe Lizën pak të kremë të Liza. Përmende dhe gjuhën. Është pak fështirë, e dim se është sidomos për rinin, dhe thotë nëse rritën atje është pak fështirë, kontakti është në gjuhën në vendin ku jetojnë ata. Sa i përket gjuhës, sa ka rritë dhe rritash për shemëll organizata, kermin të ndimaj në këtë aspekt? Në fakt, në aspektin e gjuhës nuk kemi arritë në diçka të ndihmojmë konkretisht. Apo është në fillim tash, e keni si synim? Po, është si synim, do me thonë që të bojmë partneritet me organizata tjera dhe të mbajmë që të heritage, shtu të qëmëties të shqiptarëve në diaspor. Mi po shka është e rëndësishme me cekë është se kjo pjesa e dialogut strukturum të diasporës ka i ngërthën gjitha detajet në vete. Po mendoj, ideja është që deri tani kemi pas një komunikim shumë të një anshëm. është e rëndësishme që diaspora mu kon pjesë e proceseve politikë bërse në Kosovë edhe mu kon e angazhume po dhe aktive në politikë bërje në Kosovë. Ne po mendojmë që do me thonë drejtat sociale dhe politike dhe i tash nuk jenë ataku qatë shumë ose debatur e diasporës, na kemi rrët numrat gjithmonë nuk jenë sakt, po shifrat jenë që jenë dikon rrët 800.000 Kosovarë diasporë. Do me thonë pyetja është rrët, shka nëse këta 800.000 Kosovarë që jenë konë më aktiv në Kosovë, po qysh mundemi me afru, na nuk mujna me bo kërkesa që hajde një veqë në Kosovë. Kërkesa për te Kosovës është që ata njës kanë jetojnë dhe vazhdojnë me jetu në venet. Me qenë diska dhe strukturume. Pikërisht, me pas një mekanizm ku i afrën dhe ju jep mundësi diasporës me thonë, si me thonë opinion, si me afru, do me thonë ekspertizë në fushat ndryshme. Në kemi shqiptarë anë në bërë botës që kanë ekspertizë ndryshme edhe që nasi qëtët i ri, në qëtët formim mundemi me i shpërgju këto resurse tona që janë njës tonë, kështë të me.
Kështu që duhet me gjithë që të balancin me krimin e mekanizmave për mjëndimu. Platforma nuk kam e qenë vesh një platformë interaktive që kjep mundësi mi paku janë njerëzit në diaspora. Platforma është pikërish me përqu zonin e diasporës, që është në diasporë për me ardhit në Kosovë në përqashtet e qarqeve ministrive ndryshme ose parlamentit e përtej edhe me shoshnin civile, më konë sa ma aktiv, po dhe na mi kuptu paka shumë misionet edhe punën që ata e bojnë diasporë, është një punë shumë e madhe që bojnë diasporë, mi po nuk kemi shumë informacion. Po mendoj, na si organizatë vetëm kemi arritë me identifiku 250 grupe. Po shoh ndër të drejta sociale dhe politike është edhe përfshira në çështje specifike të diasporës në kuvendin e Kosovës. Sa keni arritë deri tash? Atëherë, kjo është njëri ndër qëllimet tona, që ne jemi përfshirë diasporën. A keni deri më tash ndonjë marrëveshje ose ndonjë diskutim sa i përket bashkëpunimit? Jo, këto mendojmë, fillimisht të mendojmë me diskutu me partnerët tonë dhe mandej me fokus grupe që mbahen. Pasi që mbohen fokus grupet, ne kemi kriju një grup avokus. Ky grup i avokus ka me qenë ajë që ka me lobu, ka me ngritë zonin për drejtat e tyre sociale dhe politike. Ne mendojmë që ata me pasë një përfaqësim në Komisionit të Parlamentit Kuvendit Kosovës. Shatë me ndu për Evropën. Edhe, kjo është të qëllimi jonë që këto drejta sociale dhe politike që ne i kemi ngritë, këto jenë pjesë dhe strategjistë të Ministrisë të Diasporës. Ne mendojmë që këto mi avancu dhe me pas ata me di që i kanë disa të drejta në Kosovë dhe qysh mundëm bashkë na me diasporën që mi që për para. Njëra për qështjeve aty janë edhe për pensionet. Ne mendojmë qështjen e pensionet me diskutu për mes një Google Hangout, një diskutim online, pasi që gjithë puna jonë është online dhe me teknologjin dhe me kanalet virtuale, mendoj me mbleti Ministrisë Mirëqenjes dhe Punës këtu të Kosovës, disa përfaqësues të diasporës atje jashtë, të organizatës tonë, të partnereve, dikun të mbledhemi 10 ose 15 persona, të diskutojmë online për një orë, një orë e gjysë ose dy orë, ta shohim se çfarë po kërkon diaspora për Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale dhe çka mundet ministria më ofron këtë rast. Nëse kisha ujtë mund të lidhë me këtë pjesën e fjollës, është shumë e rëndësishme me kuptu që do më thonë projekti ju në ka fillu në shtatorë dhe këtë gjitha pikat e projektit pritën më realizu në dy vitet e ashme. Po bitë gjitha, këj projekt nuk ka të bëj, nuk është i qeveris, nuk është i një organizatës saktume, na i kemi fillu. Po zërin do një të dërgoni deri të kërë. Do më thonë projekti ka më marë. Baza ka me cilë diasporë, në nuk kemi me avoku në emër të diasporës. Njësë të diasporës kanë me ardhe me përqush zonin e tërë me përqashtje caktume. O shumë rëndësish me vetit që faza parë ka me cilë informim, jënë 6 mujtë e parë, ku kemi me kone për fokus grupe në diasporë. Faza dytë ka me cilë, do me thonë, që kjo pjesa avokuse, ku diaspora, do me thonë, në bazë 6 fokus grupeve, ka me vendos 4 tema të cilëve ata i prekupojna. O shumë e kuptushme që ka me pas shumë probleme, mi po në nuk kemi me pas kapacitet me adresu gjitha qashtet të diasporës. O shumë fish fillime, po me ndojmë që ga dalë dalë, zbashku mundemi me adalën, po tuk punu për një kauz pak matë madhe, për te, do me thonë, për te i shpijave edhe problemeve personale dhe familjare. Me siguri se këto grupët këshilluse që keni, do di pak dhe pak ma shumë për këto grupët këshilluse që janë brenda këti projekti, do të ndimojnë pak... Po, grupi këshillënës. Grupet këshillënës. Po, atëherë ndështë... Sa janë, sa persona keni parashiku që të... Ndështë anë me por pak, më ndë Eliza, se ka qenë më shumë e përfshime, është grupi këshillënës, cili ka më marë me projektin, me iniciativën tonë, dialogu i strukturuar për të drejtat e diasporës, këj grup këshillënës u thiqen nga Jetmir Bakia. Jetmir Bakia është një djalë nga Gjakova, e cili ka kalu jetën të punu dhe të jetu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është kthyer në Kosovë, është një profesionist i administratës dhe çështjeve publike. Për momentin Jetmirën e kemi në Nepal, shpresojmë që kthehet në dhjetor. Dhe tani në ekip i kemi 5 anëtarë në grupë. Kemi pi Londrës, kemi pi Zvicrës, kemi pi Amerikës. Ndështë Liza mundet me një të regu pak ma shumë. Po, dhe me thonë, kjo është një bërt që e udhëheqë këtë inisiativë. Ideja ka qenë që... E shumë për para. Po, pikërish, po dhe të një të nkoj jetë një kaje, po nuk isha thonë vetëm këshildënës, është një bërt e cili, dhe me thonë, si qdo organizatë, si qdo inisiativë ka një temel edhe një udhëheqës në këtë rastë. Mirë, po nuk isha nalë që atë shumë të këto aktivitetet
specifike që na I kemi, pasi që për çdo aktivitet kemi mirë informu të gjithve, me për shanual pak të lansimi që ndodhë javën tjetër, do me thonë me 10 nëntorë, në oranim 10 në Hotel Sirius, kemi lansimin, po kemi me pasë atë, do me thonë live në media sociale, për mes Facebookut të Gërminit, që gjithë qikus që për ndjekin sot, mundën me shku me kliku në Gërmin, do me thonë Facebook, po të njëtë në kohështë të platforma Kosovo Diaspora, ku kemi kalu informacionet e lansimit. Lansimi bëhet I platformës interaktive. Sa ka të interesuar dërin e tash? Ka shumë të interesuar, në përgjithësi jemi, do me thonë lansimi, as pasi lansimi bëhet në Kosovë, ne jemi afru, do me thonë kemi thirë organizatat jo qeritare, partner të anë këtu, dhe po shpesojmë që kjo platformë merë jehon në online, se mbi gjitha nuk do me thonë pa tjetër më konë Prishtinë, po më konë pjesë e lancimit, ku do që je, më nëshë më kyqë online, dhe më konë pjesë e lancimit. Si do t'jenë format që do t'i informoni jashtë Kosovës, përshka këse në brenda Kosovës, begi do metodat mira, format mira I pas një për informim. Njëra ndërto është edhe pjesëmarja do thotë në këto programet, programin e mëngjesit, po ashtu edhe për mes rjetëve sociale. Forma tjera jashtë Kosovës, të informimit? Na kemi partneritet, që tham, me tri organizata, organizata Shiko, mundet do të nëndimojnë me përqu informacionin të organizata tjera që janë në Zvicër, po ashtu organizata Lobi Euroatlantik në Norvegjia, ta do të nëndimojnë që kjo informat, apo forma registrimit, qëfar do tjetër për me shku të organizata tjera, po ashtu njëjtë edhe në Amerikë, Na e kemi edhe një specialistë të databazës që është në i punësum posaçërisht vetëm për këtë gjë, për platformën. Kështu që këto do t'jenë disa metoda. Do metoda të informimet. Fjolla, Liza, unë ju falendroj që ishë pjesë e programit të mëngjesit. Ju uroj suksese. Shumë falënderit. Miqtë dashur, shohim se çfarë ka të reja nga teknologjia.